Sa i kemi radia, kam e ndresh kojsijav, reqilt kojsijav, 17 euro tegla ish ba. Qyre më i nanë qëfar heshije, po vallahi më be më të zanë gjumi që to. E kur del gjumi, o pasha Zotin, a veç në gjenet thu që jam, gjeneti ndryshe nuk ka. A, va, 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 va. A, va, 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 sa lulja. Oh, gjenet, o gjenet. Oh, më i nanë. Oh, kuku. Yf. Vallahi nga shafjo tham. Nja nise me kajt, me dal mull. Kuku, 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 kuku. Uf. Oh, më i nanë. Ku, ku, ku. Ku mos me kajt? Ka me ra bur. E ka më na i qu poshtë në këjsë jaket. Edhe mos po s'bjen. O, vallahi, edhe vjet na ka pas thonë që s'bjen njerëzit, pa ja ra, i kërkosh të në nal. Ra bura, Po bërë edhe me ra, s'po bërë. S'ka gajle me ra bura, Veç mos merr minus. Po me ra bura, na i ban, hajde ko, hajde, na i ban bora, na i ban bora këto, mbohot maran një kile kojsia ma shtrejt se sa një kile mish. Oh, shkun kojsijat edhe si vjet. Oh, sa lulja këshën e mëjno, sa lulje. Me bëhemi po kje kojsija që të. Si dhe shpia këto lule. Oh, po koj. Oh, po koj e s'po nalna. Oh. Oh, Zot. Eh, mëre Zot. Sa i kemi radia, kam e ndresh kojsijav, reqilt kojsijav, 17 euro tegla ish ba. Edhe si vjet me boj me ra diçka mi prish, ma për kojsija mos të vete kush. Ja, shkun, ka më na bo 70 euro reqeli kojsijav. Oh, Allah, oh, Allah, oh, Allah. Oh, më i nanë. Këshëre më i nanë qëfar heshije. Po vallahi më be më të zanë gjumi që to. E kur del gjumi, o pasha Zotin, a veç në gjenet thu që jam, gjeneti ndryshe nuk ka. Kejt thojnë, po në gjenet, po që unë e tham, gjeneti o pi lulev. Këshëre më i nanë gjitha të lule. O Allah, mos i prish edhe si vjet, sepse vërtet, vërtet për na dhimën. Inshallah s'prishën. Koko, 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 me boj me ra bora, qysh i më lën njeri, se më ka nja, e më lën njeri me qebe. Po gjitha të ku i më lën, edhe s'kina kësi qebe të madhe për mi miluse. Ja, që kjo problemi. E, më i nanë. Pi parvjemit s'kina hangër kajsia. Pi parvjemit. Që 4 vjet u banën kajsin goj kush s'ka shti. Ja, inshallah si prish edhe si vjet. Shka me ba? S'di njeri që shmi mluse. Inshallah si prish të kajsia. Se më baf mi prish grinja si vjet, ka mu bo 30 euro killja e kajsijav. Ah, më i nanë, mja nise mi kajt e me lot mi vadit. Ah, shkun kajsijat. Ah, shkun kajsijat, po dhe shkofshin gajde madhe.